Ministri i Infrastrukturës Palekaj bashkë me Kryeministrin Ramush Haradinaj dhe Kryetarin e Komunës së Gjakovës Ardian Gjini inauguruan fillimin e punimeve në realizimin e qarkorës së qytetit të Gjakovës. Ministri Palekaj tha se këto investime vijnë fal angazhimit dhe përkushtimit të Kryeministrit Ramush Haradinaj. Ministri Lekaj paralajmëroi se në javët në vijim do të filloj edhe autoudha Gjakov-Glin në vlerë prej 57 milion euro, e që nuk do të jetë projekti fundit për këtë qytet, nga se dhe shumë projekte tjera do të realizohen në vitet në vijim. Këtë hapësir na ka lejuar që ne të investojmë në gjitha komunat, e në veçanti edhe në Gjakov është kryeministri Zoti Haradinaj, prandaj e meriton një duar trokitje shumë të madhe. Ajo që mund them, për pos këti projekti, mrenda muaj, ne do të fillojmë edhe autostradën Gjakov-Dolc. Ne sot duhet çdo njeri prej nesh t'i gëzohem këtyre projektet dhe të vazhdojmë që Gjakova ta merë hovin e zhvillimit ekonomik dhe mendoj që është koha tani ta shfrytëzojmë. Unë dihem shumë i gëzuar dhe i lumtur që po e fillojmë këtë projekt të infrastrukturës që do të ndikoj në lëvizjen e lirë të qytetarve, por edhe në zhvillimin e bizneset. I pari qeverisë të Kosovës Ramush Haradinaj me këtë rast para të pranishmëve deklaroi që ky investim i ka gëzuar të gjithë, por është investim i vogël krahasuar me investimin prej 57 milion euro, e që do të filloj së shpejti të implementohet në infrastrukturën e Gjakovës. Mendimin e Zotit se pa të ashmuj, po dhe mendimin e Ministrit, Palit, unë besoj shumë që të da kemi dhe autostradën e Dugagjinit. Për munis prej Gjakove, me shkuve, Vërmiq, një orë parë. Kur është kohë pune, ju e dini sa vështirë është me e kaluë këtë rrugë. Sezona, është zonë bujqore, agrare, e dini sa vështirë është. Sa aksidente i kem pas të ura e rogovës. Du të marrë një ditë që edhe kjo zonë, pra Dugagjini, me e këzut drejtën e vetë. Kurse kryetari Gjakovës, Ardian Gjini, duke falenderuar qeverinë e Kosovës dhe Ministrinë e Infrastrukturës për investimin e bërë në Gjakov, potencoi faktin se që nga mesi viteve të 80-ta nuk është bërë investim më i madh se ky projekt që po fillon së implementuari sot. Ky segment që sot, ku sot po i nisim punimet, e ka një vlerë prej parafërsisht 2.2 milion euro dhe nuk është investimi më i madh i qeverisë vetëm i pas luftës. Është diku prej mesit viteve 80. Edhe për këtë unë edhe një herë, kryeministër, shumë faleminderit. Gjakova e ka prit këtë investim një kohë gjatë, edhe sot po ndodh. Vitet e ardhshme ne do të vazhdojmë me këtë memorandum. Ky projekt është financim i Ministrisë së Infrastrukturës dhe faza e parë e projektit ka vlerën e rreth 2.2 milion euro, ndërsa do të realizohet në afat kohor prej 180 ditë pune. I tërë projekti ka vlerën mbi 8 milion euro.